Shikues të mësën e informacion, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Do të flasim sot për punën në shtete dhe për kërkesat. Mësën e ekonomi mirë se erdhët, do të jemi bashkë për të folur pikërisht për punonjësit në administrat, por edhe se si funksionon, sepse shifrat e fundit zyrtare flasim për një fryrje shqetësuese të administratës publike, cila jo vetëm që peshon gjithnjëmërën në xhepat e taksa paguesve, por po ndikon negativisht edhe në tregun e punës. Por çfarë efekte shka një administrat kaq e fryrë në tregun e punës, por edhe në xhepat tanë, si përkthehet kjo? Të gjitha këto do t'i diskutojmë në studio me dy të ftuarit tanë. Me mua në studio është Arber Gjihani, ekspert i punësimit. Faleminderit që jeni këtu. Dhe përmes internetit na bashkohet Kolindo Vjerdha nga Qendresa Qytetare. Kolindo, përshëndetje, faleminderit që je me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po e nis me juve, Kolindo, duke qenë se edhe nuk ju kam në studio. Duhet të shkojmë në vitin e largët 2001 për të gjetur numra kaq të fryrë në administratën publike. Pra, sot administrata numëron 185.734 punonjës. Shifër e cila është thuajse e njëjtë me atë të vitit 2001. Përse ka kaq shumë fryrje në administratë? Ajo të cilën shifrat paktën e tregojnë është që në 6 muajt e fundit, po të marrim nga janari deri në qershor, kemi një rritje në administratën publike me 3.300 punonjës. Shifrat cilat këto për hir të vërtetës ne kemi parë edhe ndër vitet kaluara. Tematika kryesore ka qenë pikërisht një administratë e fryrë, e cila shpeshherë ne e dim që është anatemuar për arsyen se është quajtur një administratë e cila është përdorur edhe gjatë fushatët zgjedhore. Dhe për hir të vërtetës ne e dim shumë mirë që po këtë vit ne kishim zgjedhje dhe po në këtë periudhën e këtij 6 muajorshit në cilin janë punësuar 3.300 punonjës, ka pasur një periudhë zgjedhore në cilën nuk duhet kishte punësime në fakt në administratë. Dhe kjo është anatemimi i madh që ne shpeshherë i bëjmë kësaj rritje dhe kësaj fryrje të administratës, duke etiketuar padyshim një administratë që përdoret, por për hir të vërtetës këto janë edhe kosto për të thënë. Ne shpesh flasim për administratën, sektorin publik dhe privat, dhe ajo çka duhet diskutojmë është produktiviteti. Sot për shembull, sipas dhënave të listuara dhe të raporteve të cilat edhe kemi punuar këto kohë, rezulton që produktiviteti një punonjësi shqiptar është $19.5, është i fundit në rajon. Pra, është më pak se të gjitha shtetet e tjera. Kjo administratë e fryrë, në fakt, a sjell efektivitet sa i takon kryerjes së shërbimeve, marrjes së shërbimeve më të mira. A kemi pra një administratë efektive, sepse ne po shpenzojmë, buxheti i shtetit po shpenzon më shumë. Pagat në një farë forme janë rritur gjatë kësaj periudhe, gjë që detyrimisht rrit edhe kostot në buxhetin e shtetit, në zërat buxhetore. Rritja e shpenzimeve vetëm për pagat ka qenë 20% në efektet që ajo ka pasur në buxhetin e shtetit. Ndërsa të ardhurat, të cilat shteti ka rritur të mbledh, janë rritur vetëm me 6.7%. Gjë e cila tregon se në këtë proporcionin mes asaj që qytetarët humbin nëpërmjet kostove që shkojnë pikërisht për këtë administratë të fryrë, të cilën tashmë ne e shohim edhe në kosto edhe në zëra buxhetore. Rritë vërtetës, kjo mund të kthehet padyshim në humbje të disa shërbimeve të tjera, të cilat nuk shkojnë te qytetarët, por edhe nga ana tjetër, vazhdoj ta them, nuk kemi një administratë efektive dhe eficiente në punë. Dhe ky është problemi për të cilin ne sot duhet patjetër të diskutojmë. Kemi shkuar në raportin 1 me 12 individ që punojnë në shtet, dhe mendoj që ky raport i cili gjithmonë po vjen edhe në rënje. Një Shqipëri e cila po shpopullohet nga njëra anë, por një administratë që vazhdon të tejfryhet, unë nuk besoj se është modeli i zhvillimit qëndrueshëm ekonomik që duhet përqafoj Shqipëria në këtë moment në cilin ndodhet. E qartë, e kuptoj, Kolindo. Ndërkohë, zoti Gjihani, përse një punë në shtet vion të jetë kaq shumë e lakmueshme, e kërkuar? Po t'i referohemi ndryshimeve që patën dhe niveli i pagave, sidomos në administratën shtetërore në vitin 2024, pati një rritje të konsiderueshme çfarë e ktheu punësimin në administratë më joshës dhe më kërkues, qoftë ndaj rinisë shqiptare, por edhe në tregun e punës në tërësi. Më duhet të përsëris kolegun i cili tha se në vetvete të duhet të shikohet eficienca që kanë punonjësit në administratën shtetërore.
Vetë numri, se pas pikpamjes time, nuk përbën një shqetësim aq mallor, pasi po të marrim një përqindje të numrit të punësuar në administrat në tërësi me numrin e fuqisë punëtore që kemi në treg pune, rreth 1.200.000, jemi në një përqindje 16%, pra jemi në nivelet disi në Bashkimin Evropian, ndërkohë që shtete si Serbia kanë një normë punësimi në shtet shumë më të lartë se sa kjo, por do duhet të matet të monitorohet eficienca dhe performanca që punonësit kanë. Pra nuk duhet të ketë një shfrytëzim politik apo shfrytëzim elektoral të punësimeve në administratën shtetërore, këtu nuk jam absolutisht dakord, por do duhet që vazhdimisht të kemi matje performance, të kemi trajnime të vazhdueshme të personelit në administratën shtetërore, të cilët të verifikohen nëse janë konform kërkesave që ka pozicioni i punës ku ato janë punësuar, por gjithashtu dhe nëse mundet të japin rezultate për detyrat apo për funksionet që ato kanë. Rritja e pagave në administratën shtetërore pati një efekt tjetër pozitiv përsa i përket dhe punësimit në privat, pasi detyroi sipërmarrjet private të vazhdonin në të njëjtin trend me rritje pagash në mënyrë për të qenë... Po nuk besoj se ka qenë kaq proporcionale, sepse rritja e pagave në administrat ka qenë thelbësore, po ka qenë goxha e madhe. 15%, ndërkohë që në sektorin privat matej rreth 8%, por duhet konsideruar këtu dhe informaliteti i cili është akoma në nivele shumë të larta, dhe për këtë arsye është e vështirë që të maten saktësisht të gjithë faktorët ekonomik përsa i përket ndryshimeve në paga. Mos ndoshta rritja e pagave në këtë vlerën, po e rrumbullakos 15% në administrat e bën edhe më të lakmueshme një pozicion aty, një punë administrat, duke marrë parasysh edhe facilitetet e tjera, po themi? Po, me patjetër që është një ndër elementet kryesor, jo është për shkak të elementit pagë, por gjithashtu është vënë re se të punësuarit në administrat tashmë po kanë dhe një jetëgjatësi, pra kanë një garanci më tepër në marrëdhënien e punësimit, ku shpesh herë tashmë dhe këto le të themi shkarkimet nga puna jo konform normave ligjore janë përkthyer në të ardhurat të cilët janë fituar për shkak të gjyqeve, proceseve gjyqësore e tjerë, çfarë i tregon se kush futet në administratën shtetërore është më e vështirë të largohet prej saj krahasimisht me një vend në sektorin privat, ku dihet që informaliteti apo kushtet e punës ndoshta akoma nuk kanë shkuar në nivele që kërkon qoftë legjislacioni i punës apo edhe normat ndërkombëtare. Po Kolindo, kishe ndërhyrje për këtë? Për hir të vërtetës duhet ta shohim pak edhe mentalitetin. Nëse ne e shohim që tek brezat e prindërve tanë, edhe ato që na është ushqyer edhe ne si brez dhe vazhdon të ushqejmë. Një punë administratë është e lakmueshme për çfarë do lloj brez, sepse është parë pikërisht kjo, si element kryesor, qëndrueshmëria. Por ajo që ka mentalitetet e brezave më përpara, mentalitetet e brezave tanishëm ndryshojnë, mendoj unë, ose ajo që ka ne e shohim të paktën, lidhet me faktin që brezat e mëparshëm kanë gjetur një pozicion pune, i cili ka ofruar qëndrueshmëri dhe kanë qëndruar aty edhe për një periudhë shumë gjatë kohë. Gjë të cilën ne nuk e shohim sot në brezat e rinj. Brezat e rinj po kërkojnë padyshim që të kenë siguri financiare, por nga ana tjetër kërkojnë jo vetëm sigurinë financiare, por edhe të eksperimentojnë, të ofrohen mundësi karriere, të cilat sot për një të vërtetës në atë që ne mund të themi që gjejmë në administratën shtetërore, mundësitë e karrierës ekzistojnë, por padyshim që ka element të cilët ne shpeshherë kemi përmendur të paprovuar, që kemi thënë përdorimet partijake të punonjësve dhe pozicioneve. Pra në pozicione të caktuara vendosen individ partijak. Kjo është ajo të cilën thash, janë mentaliteti i përhapur dhe ajo të cilën të gjithë dëgjojnë. Nëse marrim mend në një kohë jo të largët, por mund të them një vit e gjysmë më parë, ne po diskutonim se boshëllojqet në administratë nuk po mbusheshin për shkak se në atë periudhë pati aksione të vazhdueshme nga ana e drejtësisë, ku pati arrestime dhe u krijua një përshtypje që një vend në administratë nuk krijon të sigurinë dhe qëndrueshmërinë, por të vendosë edhe para rrezikeve, të cilat duhet të ndërmerren në përballje edhe me drejtësinë për shkak të aferave të cilat ne kemi patur. Ajo që ka u bë pastaj me pagat, cilën unë doja edhe të ndërhyja, sektori privat në vetvete
rritjen e pagave e bën graduale, pra ka një ritëm tjetër dhe të më të vazhdueshëm se sa sektori shtetëror. Rritja e pagave të periudhës fundit vinte pas një periudhe më gjatë kohore, në cilën nuk ishte ndërhyrë sa i takon ndryshimeve në pagë. Prandaj edhe norma ishte aq e lartë dhe ajo çka dim shumë mirë është fakti që ajo rritje në paga erdhi edhe e kushtzuar edhe nga kushtet në cilat ne u ndodhëm financiare, si në nivel si brenda vendit, në cilat ne u përballëm me rritjen e çmimeve, por edhe për shkak të edhe të indikatorëve të cilët ndryshuan edhe në makro, të cilat në vetvete ndikuan që duhej patjetër, pra rritja e pagave erdhi si një element i detyrueshëm. Ajo çka mund të them sot është që po të lidhim këtë pra rritjen e pagave nga një anë dhe mentalitetin cilin ne kemi padur të nkulitur ndër vite me dëshirën për të punuar në administratë, sot ajo çka shohim është që synohet më shumë si sektor dhe kjo është e vërtetë që po ndodh si më i madh sot në vend është pikërisht shteti dhe administrata. Problemi është se si këto individ cilët sot punojnë në shtet a performojnë më mirë se sa ato të cilët janë sot në sektorin privat dhe taksat në cilat ne paguajmë si qytetar për të mbajtur një administratë kaq të fryrë, na sjellin ne në vetvete një kthim pas të këtyre të mirave, shërbimeve, atyre të cilat ne kërkojmë nga administrata shtetërore. Për shembull, gjë të cilën ne e pam edhe kur u zgjollën ministrat, u përdor kjo artifica e inteligjencës artificiale pikërisht për të futur element të cilët në një farë forme ne mund të themi që kanë dështuar mekanizmat e tjerë të kontrollit dhe të performancës. Për sa kohë ne gjetëm të tilla artifica, të cilat ne në fund të ditës një grup punonjësish do jenë përsëri që do merren edhe në prokurimet publike. Por gjetëm artifica të tilla pikërisht për të luftuar këtë mungesën e performancës e cila perceptohet pikërisht nga qytetarët, sidomos nga ato të cilat ne kemi parë vitet e fundit, ku në një formë apo një tjetër kemi parë afera shumë të mëdha të cilat kanë patur të përfshirë edhe strukturat taktura të pikërisht kësaj administrate të fryrë të cilën ne e kemi sot. E kuptoj. Zoti Xhihani, mund të bëjmë një krahasim të pagave të sektorit privat dhe atij publik? Pra sa është paga ajo që i tërheq njerëzit te sektori publik? Ndoshta edhe faktorë të tjerë, nëse i përmendim në zëra, sepse ne ram dakord bashkërisht dhe vetë kuptohet që në shtet ka të tjera favore krahasuar me privatin. Po, me patjetër. Është e vërtetë që nuk ka pasur ndryshime më të hershme në paga, siç tha dhe Kolindo, por e njëjti, le të themi, trend është ndjekur dhe në sektorin privat, pasi kishte shumë kohë që nuk ndryshoi paga minimale dhe gjithmonë në Shqipëri trendi ka treguar që në momentin që kemi ndryshim të pagave minimale, kemi një zinxhir ndryshimesh dhe në nivelet e tjera të pagave. Përsa i përket sektorit privat dhe sektorit publik, ka një, le të themi, ndryshueshmëri shumë të lartë nga sektori në sektor, pasi sektori privat ka sektor si bujësia apo sektor të përpunimit të lehtë ku pagat mesatare apo niveli pagave në tërësi është mjaft i ulët, ndërkohë që kemi sektor të tjerë siç janë sektor financiar apo sektor bankar ku pagat kanë një rritje të konsiderueshme dhe te i kalojnë dhe pagat mesatare. Por, siç përmendëm më herët, problematika kryesore përsa i përket sektorit publik ngelet qoftë ndjekja e performancës dhe e eficiencës që kanë punonjësit në administratë, por gjithashtu dhe meritokracia, pra dhënia e mundësive të rinjve të cilët të duhet të sprovohen dhe të konkurrojnë dhe për vende, le të themi, mbi vendin ku ato aktualisht janë të punësuar dhe kjo do të bënte një administratë publike më të shëndetshme. Pra në momentin që ne do t'i ofrojmë meritokracinë, do të kemi një lëvizje të vazhdueshme të punonjësve në administratën publike, pa pasur nevojë për të marrë punonjës të rinj, ndoshta dhe me ndikime partjake apo ndikime politike dhe të vendosen në poste më të larta drejtuese apo poste të cilat realisht do duhet të jenë eficiente. Në raport tërësor, po t'i drejtohemi sektorit privat, besoj se problematika kryesore ngelet edhe sot e kësaj dite informaliteti, i cili nuk na tregon realisht potencialin që ka sektori privat, qoftë në rritjen e pagave, por edhe në numrin total të punësuarve. Për këtë arsye, në momentin kur ne dëgjojmë 185.000 të punësuar në sektorin publik, është një shifër relativisht e lartë dhe
të jep një ndikim negativ krahasuar me sektorin privat. Në momentin që do të kemi një formalizim të tregut ashtu siç duhet, do të rregullohen më pas dhe balancat midis të punësuarve në sektorin privat dhe në sektorin publik. Po mirë, si është ky raporti për shembull privat-shtet sa i takon kontratave, respektimit të kontratave të punës, respektimit të kodit të punës, duke filluar që nga dita e pushimit, ditët e festave, sa respektohen në privat? Dihet qartë që në sektorin publik respektimi i kontratave të punës është më i saktë, duke filluar që nga orët e punës, pra kemi një kufi javor të orëve të punës, ndërkohë që statistika tregojnë që në sektorin privat ne jemi një shoqëri ku mesatarisht punohet 208 orë në muaj, pra te kalohet 40 orari javor dhe shpeshherë dhe 8 orë të punë gjatë ditëve të shtunës. Shpeshherë janë të papaguara, ka raste dhe që paguhen, por nuk paguhen si orë shtesë, pra me ato incentivat 150% sa duhet jetë të orëve shtesë. Gjithashtu, ditët e lejeve apo ditët e pushimeve zyrtare shpeshherë nuk janë të garantuar në sektorin privat, ndërkohë që në sektorin publik kemi një respektim të ditëve të pushimit, shpeshherë ndoshta edhe ditë të tjera sipas disa rasteve të veçanta. Për këtë arsye, në momentin që një i ri ndodhet përballë dy mundësive punësimit në privat, ndoshta në një sektor jo të mirë paguar dhe mundësisë së gjetjes një pozicioni vakant në administratën publike ku ka një garanci për një pagë relativisht të kënaqshme, do të zgjedh sektorin publik. Është e vërtetë që mundësia tek shoqëria shqiptare ka qenë që punësimi në administratën publike është garancia financiare dhe mospasja e kopçarjes apo lodhjes fizike. Por tashmë po shtohet dhe kontrolli dita ditës të paktën në disa institucione apo në disa pozicione të cilët realisht janë pozicione të rëndësishme për administratën publike dhe kanë sjell gjithashtu dhe pasoja të rëndësishme për ato që kanë keq përdoruar këtë pozicion në administratë. Kolindo, po, do ndërhyje në këtë drejtim? Plotësisht bie dakord që sektori publik ofron siguri më të lartë. Aq më tepër pastaj që ne e dimë shumë mirë që një pjesë e sektorit privat ka informalitet. Dhe kjo dëmton punonjësit. Pra është në dëm të punonjësit. Dhe normal që punonjësi detyrimisht dëshiron të paktën të drejtohet drejt një profili pune i cili është më i sigurt, një pozicioni pune i cili është më i sigurt. Ajo të cilën ne sot padyshim që e kemi edhe këtë problem, është fakti që në Shqipëri sa i takon sektorit privat, shpeshherë ne diskutojmë për bizneset, por ne dim shumë mirë që pjesa më e madhe e bizneseve janë biznese të vogla, janë biznese të mesme, biznese të mëdha janë më pak. Pra biznese në cilat ti jo vetëm që ke hapësira më shumë pozicioni pune, por ke edhe mundësinë e bërjes së asaj që tha më parë, karrierës brenda kompanisë në cilën ti punon. Ajo që na ka munguar të pak ndër vite janë investimet e huaja dhe thithja e këtyre kompanive të huaja të cilat do të vinin apo mund të vinin në Shqipëri për të investuar, për të krijuar hapësira për profile pune, të cilat një individ, nuk ka rëndësi, dëshiron të punësohet në profile pune të cilat mund të përshtaten më shumë, mund të ofronin një standard tjetër, mund ndikonin në rregullimin e tregut. Tregu padyshim në vetëm në këtë formë tregu privat mund të rregullohet. Kur edhe të tjera kompani, të cilat ofrojnë një standard tjetër, mund të futen brenda tregut. Fakti që ne, tregun privat, në një farë forme po flas për bizneset e mëdha, e kemi mbajtur të mbyllur ndaj këtyre kompanive të huaja të cilat mund vinin të investonin. Dhe në një formë apo një tjetër ka ruajtur një standard për të cili për hir të vërtetës lë për të dëshiruar në disa element kur vjen puna tek trajtimi i punonjëve, kur vjen puna po të flas jo vetëm trajtimin në punë, por po flas edhe trajtimin në aspektin e pagesës të kontributeve për këto punonjë, deklarimit të këtyre kontributeve të cilat janë shumë të rëndësishme, sepse secili prej nesh dhe kushdo që është në punë bën llogarinë se në fund të mbledhjes së këtyre kontributeve për të siguruar edhe një jetesë pas punësimit, pra pas viteve të punësimit. Dhe kjo është në mendjen e çdo punonjësi. Dhe padyshim sektori publik këtë e ofron me një siguri tjetër. Dhe padyshim respekti në aspekt respektimi pikërisht i këtyre elementeve të kodit punës, të cilat kanë bënë me ditët e pushimit, me zbatimin e orareve të punës, është
tërësisht më i rregullt në sektorin publik sesa në sektorin privat. Të gjitha këto së bashku ndikojnë padyshim për shkuar edhe drejt këtyre ciprave dhe në interesi shpeshherë edhe më të madh drejt sektorit publik në krahasimisht me në sektorin privat. Padyshim që edhe në sektorin privat ka pozicione, ka kompani, të cilat kanë ofruar një farë standardi, por në masën më të gjerë mund të them që ne nuk kemi arritur akoma të krijojmë një kulturë në mënyrën e të bërit biznes, si në aspektin e punëvendit, por edhe në aspektin e punëmarrësit. Kolindo, kam edhe një pyetje tjetër, duke qenë se për pak minuta besoj do largohesh për shkak të angazhimeve dhe me zotin Gjiani do jemi në 15 minutat e tjera pas kohës së reklamave. Sa mund të përkthehet kjo sot që sapo tham në një fenomen të dëmshëm politik, sepse ka një akuzë të përhershme që punojësit e administratës janë një burim i qëndrueshëm votash për partinë në pushtet, pa specifikuar kë. Pra kjo përkthehet edhe në një deformim të vullnetit politik. Rezulton diçka e tillë në këndvështrimin tënd? Unë jo më kot e nisa në periudhën në të cilën kemi një ritëm. Në 6 muajt e parë të këtij viti, që kemi patur periudhë zgjedhore gjatë këtyre 6 muajt të parë, kemi një rritje me 3300 punonjës në administratë. Dhe kjo padyshim që ne këtë nuk mund ta faktojmë në gjithë elementët, por hije dyshimi të arsyeshme sa i takon që administrata në një formë apo një tjetër përdoret si një aset shtesë i qeverisë për të punësuar individ që pastaj kanë edhe përdoret në aspekt elektoral. Dhe kjo është ajo në cilën ne vazhdojmë të jemi, pra është ai rreth ambicioz në cilin shpeshherë kemi ngritur si shqetësim, është një shqetësim i vazhdueshëm edhe i viteve të më përparshme, ka qenë kështu edhe më përpara, që administrata shtetërore vazhdon të jetë një element në cilin përdoret për qëllime politike. Dhe prandaj e thash, fakti që eficienca është shumë e ulët në këto punësime në cilat dhe me këtë numër të kaq lartë punësime të cilat ne kemi në administratë, dhe shifrat tregojnë se kemi të bëjmë me eficiencë të ulët, kjo tregon se një pjesë e mirë e këtyre punësimeve i hedhin një dyshimi që kanë të bëjnë me qëllime politike dhe elektorale, gjë për të cilën pastaj ne nuk dua ta them këtë, por rrezikojmë që nuk kemi nevojë të zhvillojmë zgjedhje nëse vazhdojmë me të tilla ritme, për sa kohë ne mund t'i bëjmë këto mjaftueshëm me një listë prezencë të administratës shtetërore. Po punësimi është një faktor, sepse her pas here Gjiani është vënë në akuzë punësimi, është një nga shkaktarët kryesorë të largimit të rinjve jashtë shtetit. Domethënë, kanë kualifikimet e caktuar ose kanë arsimin e caktuar, duan të punësojnë administratë sepse mendojnë që mund t'japin eksperiencën e tyre pra të kontribuojnë atë drejtim dhe nuk punësohet dhe pastaj zgjedhin këtë rrugë. E shikoni ju në terren këtë nga arsyet si shkaktar kryesor? Nëse çdo i ri i cili do të kishte vullnetin e mirë për të punësuar në administratë dhe do të pranohej në administratë, atëherë nuk do të flisnim më për 185.000 të punësuar, por do të kalonte shifrën 300.000, pasi kemi rreth 120.000 të rinj dhe të re, të cilët mund të jenë aktiv, por nuk figurojnë të regjistruar apo në vazhdim të ndonjë studimi apo formimi profesional. Për këtë arsye, mendoj se do duhet që mendësia e refuzimit apo e mos fitimit të një vendi pune nuk do duhet të përkthehet në një zhgënjim, qoftë me sistemin apo qoftë me vendin tënd si Shqipëria, dhe gjetja e alternativës së vetme mbetet jashtë kufive të Shqipërisë. Tregu i lirë i punës tregon që më i afti do duhet të konkurojë me më të aftët dhe të përzgjedhjet. Në momentet kur ne nuk vlerësojmë meritokracinë, atëherë ka element të cilët normalisht vështirësojnë qoftë rrugtimin profesional të rinjve, qoftë edhe të atyre punëmarrës të cilët shpeshherë kërkojnë një punësi më të mirë me kushte pune më të mira. Mendoj se aktualisht punësimi në Shqipëri ka pasur përmirësime të dukshme, ka shi një periudhë, le të themi, 5 vjeçare, qoftë në rritje të pagave, pasi elementi i pagë mbetet elementi më i rëndësishëm, por nuk është i vetmi, qoftë edhe në përmirësimin e kushteve të punës. Pavarësisht se nuk kemi arritur akoma standardet e duhurat të cilat i kërkon dhe legjislacioni në fuqi, ka pasur përmirësime të dukshme, të cilët tregojnë se tashmë tregu i punës, qoftë për ato kompani të mëdha që Kolindo përmendi dhe të cilat po sjellin
disa procese punësimi apo procedura le të themi të njohura ndërkombëtarisht si praktika të mira në përthithjen e talenteve shqiptare, por qoftë edhe në zgjerimin e le të themi kërkesës për përmirësim tek sipërmarrjet e vogla apo sipërmarrjet e mesme. Pasi në Shqipëri ka qenë mentaliteti të bërit biznes nga eprori dhe do duhet që eprori të ndiqte çdo gjë, por tashmë shikohet që çdo njeri i përgatitur me le të themi cilësitë e tyre më të mira do duhet të vendoset në dispozicion të biznesit. Dhe për këtë arsye, nëse një sipërmarrjes ka kualitetin financiar, do duhet që kërkesat e tjera t'i transmetoj në punonjës të tjerë dhe për këtë arsye po bëhet gjithmonë më tepër prania e burimeve njerëzore të cilët deri vonë nuk ishte shumë e përhapur në ndërmarrjet shqiptare. Dhe kjo vetvetiu do të sjellë përmirësim të kushteve të punës, pasi normalisht do të rritet dhe kërkesa nga punëmarrësit shqiptar. E kuptoj. Kolindo, unë të falenderoj për minutat që na kushtove, do të jemi bashkë në tjera biseda, faleminderit për sot. Faleminderit. Ne do të shkojmë në reklama, kthehemi përsëri minutat e mbetura në MCN Ekonomi. Jam në studio në këtë pjesë të dytë të MCN Ekonomi me ekspertin e punësimit Arber Gjihani. Them të paktën ka një shifër që janë gati 60.000 leje qëndrimi për motive punësimi jashtë vendit, po nuk llogariten largimet jo zyrtare pra puna në të zeza apo punët sezonale. Mund të jetë ky fenomen edhe më i thellë duke qenë se jeni në kontakt të përditshëm me tregun e punës, ndoshta ka edhe nga ata individ që vinë dhe kërkojnë tek ju orientime, këshillime për tregun jashtë Shqipërisë. Në fakt, synime për të larguar nga Shqipëria vetë vërehet shpeshherë duke filluar që nga studentët, pra zgjedhin ato drejtime akademike të cilët tashmë ofrojnë një akses punësimi jo vetëm në territorin e Shqipërisë, por edhe më tej, sidomos në Bashkimin Evropian, duke u drejtuar në diploma të njohura tashmë nga Shtetet e Bashkimit Evropian. Për këtë arsye, thoja pak më herët se është krijuar mendësia se në Shqipëri nuk po gjenden kushtet e duhura të punësimit dhe vetmja zgjidhje mbetet përtej kufive të Shqipërisë. Ka një kërkesë shumë të lartë tregu i punës për sa i përket profesioneve, si që janë profesionet klasike, elektricist, hidraulik, apo qoftë edhe mekanik, të cilët tashmë po rrisin interesin e të rinjve dhe shpesh herë në pyetje të vazhdueshme që i drejtohen studentëve se ku e shikojnë veten, shumë prej tyre shikojnë veten edhe për te kufive të Shqipërisë, si një mënyrë për të marrë një vlerësim real të aftësive apo të formimit të tyre profesional. Për këtë arsye them se do duhet që tregu i punës të shtyjë apo të orientojë punësimet dhe zhvillimet e kushteve të punës, sidomos në këto pozicione të cilët kanë një kërkesë të lartë punësimi, për të përmirësuar trajtimin dinjitos ndaj punonjësve në mënyrë që tregu i punës në Shqipëri të rikthehet si një treg joshës drejt rinisë, por edhe atyre punëmarrësve të pakënaqur, të cilët mund të jenë larguar, por nuk e kanë gjetur veten në vendet ku kanë shkuar dhe mund të rimendojnë idenë e rikthimit në Shqipëri. Megjithatë, nëse shohim nga një këndvështrim tjetër, 60.000 të larguar në 3 vite, ndërkohë që kompanitë e rekrutimit po sillin me 10 mijëra punonjës nga vendet e treta. Arrin ta plotësojnë këtë grup, po themi këtë mungesë që krijohet në tregun e punës në Shqipëri të ardhurit nga Filipinet, Bangladeshi, India, apo edhe më larg se sa kaq? Po të shikohet edhe në momentet e punësimit të shtetasve të huaj, kryesisht ato të ardhur nga Azia, shikohet se target kryesor është sektori i turizmit, pra është sektori i shërbimeve, ku shpeshherë të punësuar në këto sektore nuk kanë dhe një ndërveprim me klientelën të vazhdueshme, apo mundet të kenë një komunikim në gjuhë të huaj në anglisht, duke qenë se turistët kryesisht janë jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe për këtë arsye është gjetur si një zgjidhje eficiente për të përmbushur ato vakanca të cilët ka pasur tregu i punës në sektorin e turizmit. Por nevojat për punësim apo për të rinj të cilët duhet të aktivizohen në tregun e punës nuk janë vetëm në sektorin e turizmit, por kemi edhe në sektor të tjerë jetik, siç janë shëndetësia, siç është mësuesia e tjerë, të cilët është vështirë të zëvendësohen me shtetas të huaj të ardhur nga vende të treta,
dhe të ofrojnë, le të themi, shërbimin që realisht do duhet që të merret nga këto sektor. Për këtë arsye, mendoj se duhet të bëhet një punë shumë e mirë me formimin e brezave dhe me instruktimin e brezave që në momentet e angazhimit të tyre në shkollat të mesme apo shkollat të larta dhe të ketë një bashkëveprim të vazhdueshëm me sipërmarrjet vendase për të vënë në dispozicion qoftë të rinjve vendet vakante, kashi dhe një trajtimi dinjitoz dhe ashtu siç e kërkon kodi i punës apo norma ndërkombëtare, por gjithashtu dhe për t'i bërë atyre të ditur se çfarë realisht i pret në momentin e mbarimit të shkollës dhe angazhimit me punësim, sepse shpesh herë dhe të rinjt dalin nga bankat e shkollës, nga gjimnazet apo universitetet dhe nuk kanë një shije të saktë një marrëdhënie punësimi, pasi nuk kanë praktikë të vazhdueshme në ndërmarrje apo në sipërmarrje shqiptare, pasi vetë sistemi arsimor është i tillë. Nuk promovon një trajnim apo një formim profesional të vazhdueshëm të studentëve në mënyrë që ato tashmë të njihen dhe të dinë se çfarë praktika dhe punësimit mund t'i ofrojnë në Shqipëri dhe gjithashtu çfarë sipërmarrja shqiptare i kërkon në kthim. Po, a mund të bëjmë një bilans të sa i takon formimit profesional të atyre që largohen me ata që vinë në Shqipëri? Ka një diferencë? Jo, diferenca është pikërisht këtu, që ato të cilët po largohen janë shpeshherë persona të shkolluar dhe kanë një profesion, le të themi, të lartë intelektual, ndërsa të huaj të cilët po vinë në Shqipëri po përmbushin pikërisht ato shërbimet bazë në sektorin e turizmit, pra nuk i përkasin, le të themi, sektorëve të njëjta apo shërbimeve të njëjta të cilët kanë lënë vakancë personat të cilët kanë emigruar nga Shqipëria. Për këtë arsye thash më herët që është e vështirë që këto individ të huaj të cilët vinë nga Filipinët apo nga vende të tjera të huaj të përmbushin realisht nevojat që ka tregu i punës në këto sektor, le të themi, kryesor. Ndërkohë, paga mesatare në ekonomi të paktën në aktualitet është rreth 84.000 lekë të rinj. Nga ana tjetër, qeveria flet për paga që shkojnë edhe deri në 2.000 apo edhe të kalojnë këtë vlerë. Në terren, a rezultojnë të tilla paga? Nëse po, në cilët sektor më shumë? Tani, sektorët më të mirë paguar mbeten sektorët e teknologjisë, informacionit dhe gjithashtu dhe sektorët aktivitetit financiar apo menaxhimit të sipërmarrjeve. Ka pagat të larta mbi mesataren, normalisht duhet shikuar apo duhet analizuar pak dhe nevoja e tregut, sepse shpeshherë pagat le të themi demonstrojnë një nevojë imediate që ka tregu i punës për punësim. Siç ndodhi me punësimin e kuzhinierëve apo disa profesione të tjera në turizëm të cilët kishte një mungesë të theksuar dhe vetëm joshja me një pagë të lartë, i cili shpeshherë i kalon dhe 2.000 euro apo 3.000 euro në kuzhinat shqiptare, bëri të mundur që ajo forcë trajnuar dhe e përgatitur për të ofruar një shërbim cilësor të mbetej në Shqipëri dhe të mos largohej përtej kufive të Shqipërisë. Gjithashtu nevojat shumë të shtuara për shërbime në sektorin e turizmit sollën dhe një rritje të konsiderueshme të pagave dhe për punësimet të tjera në këtë sektor si kamarier, sanitare të tjerë, të cilët tashmë po i afrohen pagave mesatare në nivel kombëtar. Por, duhet thënë se do duhet që njëkohësisht me këto të rritet edhe niveli i pagave për sektorët të tjerë të cilët nuk kanë hovin e sektorit të turizmit, siç është sektori i bujqësisë apo sektorët të tjerë të shërbimeve, të cilët kanë një numër shumë të shtuar të punonjësve. Sektori i bujqësisë është ndër sektorët jo vetëm në Shqipëri, por kudo ndër sektorët me numër më të madh të punësuarve. Dhe në momentin kur ky sektor nuk performon mirë apo nuk stimulohet, nuk ka le të themi politikat e duhura për rritjen e qoftë prodhimit, por edhe punësimit të rinjve në këtë sektor, automatikisht dhe sektorët e tjerë do të ndikohen negativisht nga regresi që ka sektori i bujqësisë. Dhe për këtë arsye mendoj se problematika kryesore në Shqipëri, aktualisht në ekonominë e Shqipërisë, mbetet një sektor bujqësie jo i zhvilluar. Do duhet që njëkohësisht me hapin e njëjtë të zhvillimit që pati sektori i turizmit të investohet dhe në sektorin e bujqësisë në mënyrë që të hapen vende të reja punësimit, të hapen
le të themi, mënyra të tjera prodhimi dhe formimi të rinjve shqiptarë dhe mos kemi jo vetëm emigrim jashtë Shqipërisë, por dhe një mbledhje apo emigrim i brendshëm duke e sjellë të gjithë fuqinë punëtore në Tiranë apo në vende të tjera, të cilët e vendosin në vështirësi dhe ekonominë lokale në këto qytete. Dhe gjithashtu lën një boshtrik që është vështirë të mbushet në qytetet e tjera. Po ka një mënyrë se si mund të mbushet, pra që mos vinë ata të rinj nga Durrësi, nga Elbasani, nga Vlora, të përqendrohen të gjithë në Tiranë ose profesionistë, por që të jenë atje ku jetojnë dhe të zhvillojnë zonën ku jetojnë. Po, do duhet të ketë investime lokale të cilët duhet të shtojnë në vendet e punës dhe sërish të vendos theksin në sektorin e bujqësisë, duhet të stimulohet sektori i bujqësisë që të jetë realisht një sektor atraktiv edhe për të rinjt shqiptar. Në auditet të ndryshme që bëjnë në Itali apo në Greqi, shoh shpesh familje të cilët trashëgojnë brez pas brezi sipërmarrjet bujqësore, të cilët janë të angazhuar aty duke filluar nga gjyshi, jati dhe fëmijët, dhe ka një teknologji shumë të zhvilluar në mënyrë për ta bërë atë investim apo sektor bujqësie atraktiv, por dhe financiarisht le të themi joshës për të rinjt. Pra, një i ri nuk ka pse të mos punojë në bujqësi nëse është një sektor i cili jep një garanci financiare familjes dhe në pjesën tjetër të kohës të shijoj jetën apo të shkoj në qytet për të parë. Nuk është dëshire të gjithëve për të zhvendosur në qytetet të mëdha thjesht për të parë jetën e qytetit, por zhvendosen në sajt të pamundësisë për të gjetur një vend pune të qëndrueshme dhe një garancie financiare në vendet ku ato janë dhe kërkojnë që të kenë një punësim në qytetet ku ndoshta punësimi është më i lehtë. Nëse ekziston, po themi, nëse vijon të jetë ky trend i largimit të rinjve në shifrat që ne folëm, mund të themi që pas 5 vitesh do të ketë një efekt shumë të keq, sepse po flasim për 20.000 mesatarisht të rinj, të reja, qytetarë shqiptarë që largohen drejt Bashkimit Evropian. Ç'ndodh pas 5 vitesh? Me sa rrudhet Shqipëria dhe ku përfundon? Nëse do të kemi të njëjtin trend largimi, normalisht do të kemi një situatë ekstreme dhe shqetësuese për sa i përket ekonomisë shqiptare, pasi dhe investimet e huaja që do të dëshirojnë të vinë në Shqipëri në momentin që kemi një vështirësi në tregun e punës apo kemi mungesa për të mbyllur vakancat aktuale, nuk mund të mendohet që të vinë investimet e reja, të cilët gjithashtu kërkojnë burime njerëzore të mirë përgatitura në mënyrë që të ofrojnë shërbimet e tyre. Për këtë arsye, i rikthejmë sërish politikave të vazhdueshme dhe të qëndrueshme për të përmirësuar dhe për të nxitur tregun e punës në mënyrë që jo vetëm të bëhet joshës për ata të rinj dhe të reja të cilët aktualisht i kemi këtu, por do duhet që të kemi incentiva dhe për ata personat të cilët janë larguar, por ndoshta mund të joshen për të rikthyer dhe për të investuar në Shqipëri. Vetëm kështu mundet që të përballojmë të trendin negativ të largimeve të popullsisë drejt Bashkimit Evropian dhe duke i garantuar tregut të punës, le të themi, fuqi punëtore të mirë përgatitur për bujqësi, për turizëm apo për sektorë të tjerë financiar të rëndësishëm, por gjithashtu të kemi dhe ndryshimin e mendësisë se në Shqipëri mund të punohet, mund të jetohet dhe mund të zhvillohet familja. Edhe një pyetje tjetër, jo pak raste është diskutuar në këtë studio që të shumta janë rastet kur pensionist të dalë në pension për arsye financiare, sepse ndoshta nuk kanë fëmijë që të sjellin remitanca apo të afërm, janë të detyruar të vazhdojnë të punojnë në të zezë. Ka raste në eksperiencën tuaj si ekspert punësimi që qytetarë të moshës 60 vjeçësi për të kenë kërkuar një vend pune dhe nëse po në cilin drejtim? Shifrat tregojnë se pensionistët aktualisht po punësojnë jo vetëm në të zezë, por dhe pensionistë punësuar në sistem informal janë mbi 110.000 dhe duket sikur numri është eksaktësisht ai i nevojshëm apo që zëvendëson ato të rinj të cilët janë larguar. Pra 120.000 të rinj nuk figurojnë në tregun e punës apo në vazhdimin e shkollave, ndërkohë kemi 110.000 pensionistë që kanë rinisur punësimin. Është një nevojë ekonomike e pensionistëve për të riangazhuar në punësim, që për të përmbushur nevojat e tyre financiare, duke parë edhe rritjen e kostove të jetesës dhe pamundësisë për garantime të ardhurave nga remitancat apo jashtë, por gjithashtu është parë se pensionistët aktualisht kanë dhe një, le të themi,
koreksi ndaj punësimit ndoshta më të lartë se sa mendësia e të rinjve aktualisht vendoset në dispozicion të sipërmarrjeve. Dhe shpesh herë në momentin kur një sipërmarrje nuk ka nevojë për një angazhim fizik apo një punë fizike kashi punëmarrësit të tij, preferon të ketë një punonjës ndoshta me moshë më të avancuar se sa një të ri, vetëm për garancinë sepse trajtimi apo feedbacku që do të marrë mbrapsht është shumë pozitiv se sa e të rinjve, të cilët nuk i japin tashmë një jetëgjatësi punësimit në sektorin privat, pasi shpesh herë orientohen drejt largimeve nga Shqipëria. Dhe mendoj se këto janë elementet kryesorë që kanë rritur dhe numrin e punësimeve të pensionistëve në sektorin privat, për te pikpamjes financiare të pensionistëve, të cilët normalisht me rritjet e kostove të jetesës aktualisht, po bëhet gjithmonë më vështirë për të jetuar. E kuptoj. Faleminderit zoti Gjiani që ishit në studio. Ne këtu kemi mbritur në fund, vazhdo të shihemi në lajmet e orës 19.